Sulmet ndaj policisë ditët e fundit kanë qenë në qendër të vëmendjes. Në Elbasan u godit makina efektive të policisë, teksa ishin në krye të detyrës. Në Kamës dje një efektiv u qellua me thik në qafë, teksa ishte duke ecur në rrugë, por sot është shënuar një tjetër rast, edhe më i rëndë. Gjatorve të para të mëngjesit, ende pas bardhur dita është qelluar me breshëri automatiku, banesa e shefit të qarkullimit të mirë ditës, Gjovalin Toma. Raportohet se rreth orës 1:00, persona të pa identifikuar kanë shtën me armë zjarri në drejtim të banesës së shefit të qarkullimit. Nga të shtunat me armë nuk raportohet për të lënduar. Burime bëjnë me dije se plumbat kanë prekur murin e shtëpisë, ndërsa në brendësi të banesës janë gjetur dy plumba. Shefi i qarkullimit në policinë e shtetit është banues në ishull Shëngjin Lezhë, në krahët e rrugës nacionale. I kontaktuar nga Report TV, 53-vjeçari Gjovalin Toma pretendon se autorët mund të kenë ngatruar shënjestër, pasi ai vet nuk ka patur asnjë konflikt. Policia ka shkuar në vend ngjarje për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të ngjarjes. Ende nuk është përcaktuar nëse ky sulm ka ardhur për shkak të detyrës apo për shkak të ndonjë konflikti tjetër të mundshëm të shefit të qarkullimit.